7 mars 1887-1999, 112 vjet nga hapja e shkollës së parë Shqipe. E nisur fillimisht me një mësues dhe pak nxënës, shkolla Shqipe evoluonte dhe ofronte të tjerë nxënës e mësues. Ky ishte hapi i parë që gjua Shqipe me lejen e portës së lartë do të mësohej dhe ushtrohej shkrimi i saj, jo më fshetas. Korça është qyteti i parë që njohë shkollën Shqipe që u pasua me shkolla profesionale në qytetet e tjerë. Rrugë gjatë dhe vështirë për të arritur përsosmërinë e saj, njëkohësisht dhe shtriri në zonat më të thella. Ajo çka duhej u arrit, ashtu si elektrifikimi që përfshiu të gjithë vendin, edhe hapja e shkollave u realizua në të gjithë fshatrat. Por sot, kjo ditë e shënuar që mban emrin e mësuesit festohet kudo, në shkolla dhe familje mësuesish. Mbase dikur 7 marsi shënonte hapje të shkollave të reja, por sot e reja që sjell janë dhuratat e nxënësve për mësuesit e tyre. Rrugë dhe dyqane me zhurma nxënësish që zgjedhin dhuratën për mësuesit e tyre, njëkohësisht dhe gra që bëjnë pazarin për drekën e festës, qoftë edhe për një datë më pas, 8 mars, që është festa e gruas. Po festa e 7 marsit, dita kur ne përkujtojmë shkollën, hapjen e shkollës së parë Shqipe në Korçë në 1887, përfaqëson një nga etapat e zhvillimit të hovshëm televizijës kulturore patriotike për popullin shqiptar. Sepse me hapjen e shkollave shqipe edhe televizija patriotike shqiptare mori një zhvillim shumë të madh. E kjo lëvizje, në përmjet pikërisht në përmjet shkollës Shqipe, bërit mundur që të zgjohej dhe të forcohej mëtej ndërgjegja kombëtare e popullit shqiptar. Po, përveç kësaj, shkolla Shqipe duhet përmendur edhe për rolin e madh që luajti pas shpalljes së pavarësisë, për zhdukjen e prapambetjes, zhdukjen e analfabetizmit dhe më pas për zhvillimin e gjithanshëm kulturor, shkencor të popullit tonë.